Presidenti i Republikës si qytetar, si individ, si personalitet nuk ka asnjë faj në këtë mes, mendoj unë, sepse fajin unë e gjej tjetër kund. Fajin unë e gjej tek marrëveshja që ka bërë Berisha me Ramën në 2008, ku i hoqën kompetenca institucionit presidentit dhe gati pushtetin, një nga pushtetet kontrollues ose monitorues ose pajtues, që është i domosdoshëm në sistemet demokratike. Këta e gjbën dhe pozicionin e presidentit e lanë gati kuazi si një kukull, marionet në duart e kryeministrit. Kështu që presidentit Begaj i ra fati që të ishte marioneta e radhës, falë sistemit që gjbëri marveshja ose kompromisi midis Berishës dhe Ramës në 2008-in. Janë pikërisht ndryshimet kushtetuese të asaj kohe, të cilat u paralajmëruan nga presidenti i kohës zoti Bamir Topi, dhe i cili deklaroi që ju do ta shikoni tymin e zi të kësaj aleance okulte në dëm të demokracisë vite më vonë. Dhe ja ku jemi, shumë vite më vonë, po shohim se si demokracia shqiptare ka degraduar dhe roli presidentit ka humbur. Duke humbur roli presidentit, konfliktet, nëse nuk ndërhyjnë ndërkombëtarët, vazhdojnë të jenë ngrehur në sallën e parlamentit apo dhe në mjedisin politik shqiptar. Dhe do duhet gjithmonë një kallauz i jashtëm pa një faktor të brendshëm që të vendosë normalitetin. Mirë po, po të nisemi nga fakti që amerikanët, cilët kryesisht janë ata të cilët shuajnë në zjarret në politikën shqiptare po dhe në Ballkan të rësi, janë më të shkathët se evropianët, më reaguos se evropianët. Evropianët ju duhet kohë që të bëjnë këto deklaratat për shtyp në emër të Komisionit apo të Parlamentit Evropian, ndërsa amerikanët janë më operativ. Ndryshe, faktor tjetër të brendshëm nuk ka, dhe pushteti që duhet ta bënte këtë lloj ekuilibristi në jetën politike shqiptare do të ishte presidenti. Sot presidenti nuk e kemi këtu, fal kësaj marrëveshje. Pra, që të rifitojmë institucionin e presidentit, duhet zhbër marrëveshja e 2008-s midis Berishës dhe Ramës. Berisha natyrisht sot është në vendin e viktimës. Është karma, karma is bitch. Dhe në këtë rast, karma e shkëtyrë mbrapsht, apo jo, karma e shkëtyrë mbrapsht Berishës dhe jemi në fazën që Berisha po vuan pasojat e marveshve okulte për të negociuar pushtetin me Edi Ramën. Që përmënda pak faktorin Amerikan, i cili duket si jo reagues në rastin konkret për të futur parlamentin në shinat e veta, me gjithë se e kam bërë një deklarat si Shtetet Bashkuarat Amerikës në përmjet ambasadës së tyre këtu si Bashkimi Evropian, ku i kërkohet klasës politike të gjithë dialogun politik.